Pyetja ime është e tillë, nëse këto do të ishin në zgjedhje jo në parti, po zgjedhje të përgjithshme parlamentare, a do të kishte fituar Rishi Sunak, pra nëse ai do të votojë nga qytetarët britanik dhe jo nga anëtarët e partisë së tij? Besoj që kjo është pikpyetja që sot është në mendjet e shumë britanikëve, pasi një ndër kritikat kryesore që nga opozita apo edhe të tjera është se Rishi Sunak nuk është i zgjedhur. Por gjithsesi ndoshta duhet theksuar që sot është një ditë historike për Britaninë e Madhe, pasi një britaniko-indian u zgjodh kryeminister i këtij vendi dhe pasi mori bekimin e mbretit, tashmë Britania ka një kryeminist të ri pas një sagë goxha të gjerë ndryshimesh kryeministre, duke shënuar edhe rekorde, siç ishte rekordi i Liz Truss para se sti prej vetëm 24 ditësh në qeveri dhe besohet që të paktën që nga Benjamin Disraeli nga vitet 1870 nuk ka patur ndonjë kryeminist Britania, jo britanik po them ose jo anglez. Dhe kjo është pak interesante, ndoshta nuk dihet që ka patur ndonjë vend tjetër të Evropës ose të paktën këto vende të zhvilluar që të ketë një rast të tillë. Dhe këtu më sa duket janë shumë elemente që vijnë në pa për Britaninë e tjerë e tjerë. Ajo çfarë në fjalimin e sotëm, tha kryeministri që do marrë vendime shumë të vështira dhe që do përpiqet për ta kaluar atë krizën po quajmë dhe për të unifikuar partinë e tij, së pari dhe pastaj edhe vendin. Mirëpo mbetet për të parë, pasi deri tani janë të paktën 10 ministra që kanë dhënë dorëheqjen dhe mbetet të shifet se sa i suksesshëm do të jetë kjo çoftë në formimin e kabinetit dhe që shpresohet që nuk do të jetë nuk do të ketë fatin e paraardhjes prej pak ditësh.